Atentati në mbikalimin e Fushkrujës me 91 plumba ndaj Brilant Martinaj, Diklen Vatës dhe Besmir Hoxhës do kaloj për hetime më të avancuara në prokurorinë e posaçme SPAK. Burimet bëjnë të ditur se grupi i hetimit që heton këtë çështje, përgjatë këtyre 7 muajve ka konstatuar element të përfshirjes së një grupi kriminal. Autorët kanë vepruar me role të ndara nga njëri tjetri, por në bashkëpunim mes tyre kanë pasur si qëllim realizimin e atentatit me armë që solli vrasjen e 3 personave në 17 korrik të 2022-shit. Gjatë një analize hetimore të zhvilluar në muajin janar 2023, grupi hetimit diskutoi për kalimin e dosjes në SPAK. Krimi i rëndë siç është vrasja në rrethana cilësuese ndaj një ose më shumë personave, është kryer në format e grupit kriminal. Akuza këto që i ka si kompetencë lëndore prokuroria SPAK, tha një burim pranë prokurorisë. Ngjarja vijon të jetë pa autor, ndërsa dyshimet janë përqendruar tek disa persona në zonën e Tiranës dhe të Laçit, të cilët janë duke u verifikuar. 10 persona janë marrë në pyetje dhe një sër veprimesh hetimore janë kryer, por deri tani nuk kanë sjell asnjë rezultat. Ndërsa kohët e fundit është identifikuar dhe një punonjës policie i komisariatit të Kurbinit që dyshohet si implikuar në këtë krim. Deri në këtë fazë të hetimit, ndaj këtij punonjës si policie, nuk është marrë asnjë mas ndaluese nga prokuroria, por edhe asnjë mas për përjashtimin e tij nga radhët e policisë.